Se të shqiptarë, zakonisht, kemi na shumë të sukseshëm në sporte individuale, ndesh në mundje, ndesh në boks, ndesh në karate, a të sportet kolektive, salos kom duhet që kemi nëj sukses. Po, këtu ka dalim, për shembol, një Jugoslavin, ne kemi tash bile shteti, qeveria i afirmoj pak Shaban Sejdiun, Shaban Trstena, ne, dhe me thonë ato, në Olimpiad, Shaban Trstena mur pjesë në Olimpiad në Tokio, e mur njëherë vendin e pare, njëherë vendin e ditë, pas taj Shaban Sejdiun i njofë shumë në Evropë. Këtu, në sporti, është politikë të ne. Dhe me thonë, sporti dhe politika, këtu është problemi. Dhe me thonë, shqiptartë, për shembull tash, para se më ardhë, filloj loja Irlanda, Irlanda me Maqedoninë. Vetëm një shqiptarë se vë di marrin pjesë. A ekipa me fort Maqedoni, tash, si vetë për momentin, o, ekipa që ka shumicën e lojtarëve shqiptarë, Shkëndija e Tetovës. E tash, nuk ka qëllimin e mu marrë me emra dhe me mbi emra. Për shembull, e kje Azerbejxanin. 80% janë musliman, ama gjismat i kje lojtarët jo musliman. O është qëllime me marë sportista që din që janë ma të firmu, ma të fort. Këtu të ne, ata individualisht mundën, ama kur të vjen pyetje, për shembull, federata e futbalit, i zgjedh pak, i shef në matësirin e kombit. Kjo gabim. Basketbol njësoj, not njësoj, në karate njësoj. Në që fësje vjen në puna me marë a shqiptarin, a Makedonin, Makedoni shkon në lojra ndërkomtare të karatës e të gjitha sportet, a shqiptari dhe me thonë neglizohet dhe... Mirë, kjo është një arsyetim, dhe me thonë që dhe, mirë po në përvarit, edhe në lojat jo oficiale, për shumë... E, jo, lojat jo oficiale, dhe me thonë, si shqiptar nuk jemi forte të organizume, di... Po, që kjo, se një kështë e kështu e komenton, se shqiptarët janë të aftë në lojat individuale, pse se nuk kanë edukim për veprim kolektiv për gjithësi. Ana, kur ti blefsh një më shqiptar me një ekip, shumë vështirë kemi bërë bashkë, edhe me që topin bashkë, domthonë, edhe na e shohim edhe kulmin edhe vetë futboll. Ai që lum pak më mirë ka qef me lut vetë, apo tjetë, tjetë vetë do vit hiç. Ja, gjallë normale, tash domethënë kjo kit në valë të edukimi, si popull ne, po inshallah mirë bëhet me kalimin e kohës. Unë tash mund na mi thon ti tre fjalë që duhet me investu nga pak sport, mirë po mësë me po sportin qëllimi kryesor. Atër ne në kohën e fundit që sporti e do argëtime, ajë t'i quajmë halal, edhe pësë janë halal, i kemi bërë parsore, qështjet fetare, komptare, qështjet familjare, i kemi bërë sekundare. Në më thonë, ata kryesore duhet me qenë primare, a sporti është qështje sekundare.